Amina Kurtabegu është nëzënëse ekselente pran me dreses haqishe shamia në shkodër, veçanarisht dy vitet e gjimnazit për të shmeria saj ndahet mes laboratorëve dhe bibliotekës. Nëse matematika është përjërja, pasionin që mësua si zbuluan tek Amina kalojnë kufit e lëndëve egzakte. Nuk u deshën shumë ko që Amina të shkëllqente duke marë vëndin e parë në konkursin e shkollës, vënd të dytë në olimpiadën lokale dhe vënd të tajet në olimpiadën kombetare ishte me të vërtet një befasi, ka marrë pjesë që, që vjetë dhe edhe në shkollë mora qmimin e parë, në rangë lokal mora qmimin e dytë, edhe në rangë komptar mora qmimin e trejtë. Falenderoj ata që kanë kënë pranë meje, falenderoj familjen, shoqërin edhe zyshen, zyshëriten e cila pati një këmgullje ndaj meje, edhe më nëzorin pahat talentin që kisha për letërsin. Fiti ardhë që më është të vendimtarë për aminën dhe studimet e saj, qëndrimin ose jo në Shqipëri, gjimnazistja ende nuk e ka vendosur por objektivi parësor i saj mbeten jo vetë medaljet, por veçanërisht për cilë e avlerave pozitive në jetë. Sënimi im drejtë së ardhmes është që të kemë një profesion të mirë, të jemi dobishme për veten, për familjen, për shëqërin, edhe për gjitha të që më rrethojnë, po ashto të përqoj vlerat e moralit, e besimit të lartë të këtë gjithë. Janë shumë faktor që ndikojnë të kjo zgjede e imja, sigurisht që do të kemë kohë për të vendohë, sërvatë nga faktor që më rëthojnë ose rëthana që do të më kryohen. E për bashkë moshatarët, Amina jep këtë mesaj. Do t'i kështëllare se që se cili është unik në vetë vetën e ti, se cili ka një andër për tjekë, për të ndjekur, e, të mos ndalin asë një herë se kërkuar atë pasionin e vetë, talentet e veta, por t'i shfaqin ato qoftë edhe në pjesët më të rëndësishme tjetës tyre nxënës e ekselente me mesatare dhjet dhe synim medalin e artë në përfundim të maturës, shëmë bujësja si mina janë kërneria më madhe jo vetëm për familjen, mis dhe mësuesit, por mbarë vëndin.